Le ta bëjmë këtë, ikëse! Against this mysterious threat, just set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Shko atje! Somewhere below you a fossilize, and the voice of my master can call me to the blind. Ikë zë! Spektro. Përgatitoni për betejë. Mendoj se duhet ta kthej mbrapsht. Ai quhet Dinava. Ai është në formën e vogël si Spektrobes. Format e vogla si ai ka aftësi që të gjej specie të tjera Spektrobes të varrosura në tokë. Hë? Spektrobet ndodhen të varrosur në tokë? Në fakt po, kur janë në formën e një fusili. Për sa i përket prizmës, duhet të ta kthejmë mbrapsht. Nuk ka rëndësi se cilit i përket. Spektrobet të përkasin ty tani. Më jep një arsye të mirë pse po shkoj këtu. Sepse nuk të pyeti kush. Të thash më jep një arsye të mirë. Këtu është një Spektrobes. Rolandi, shiko në prizëm. Po tani çfarë? Tani do të gërmojmë. Ndalo! Duket si një fosil. Është një komainu. Nxitoni, errësira po afrohet, po vijnë Zvarritësit. Xhina, shko në anije, do të merrem unë me Zvarritësit. Prit, është shumë e rrezikshme. Roland mjaft bëre heroin. Të thash shko në anije, Xhina, dhe ta bëjmë këtë. Ikëze! Rolandi është një djalë i guximshëm, por ka me të vërtetë shumë për të mësuar. Ai është partneri im dhe është duke na dhënë kohë. Po mos e çojmë dëm këtë.